Tragedia në qendra modulare COVID-19 ka hapur dilema për cilësinë dhe sigurinë e qendrave të tjera. Spitali modular pran klinikës infektive në Shkup ka kapacitet për 70 shtretër, ndërsa drejtoresha Milena Stevanović beson se qendra modulare është e sigurt, shton se në to janë shpëtuar mira jetë njerëzish. Te asvirujem dhe ka se bezbed një unisit ima svoj tehnički prijem i si to nje gradežni dokumenti bez nikakva zamerka. Edhe da zburujem za modularnata bolnica koja ima kapacitet turio 70 legla i je pripojena kon klinikata za infektivne bolesti. Da ve podsjetam da hiljadnici pacijenti bea spaseni od teška klinička slika na COVID, od sredno teška klinička slika na COVID i nije ne možeme da kažeme deka modularnata bolnica ne je način za едно квалитетно збринување и третирање и нега на пациентите. Кото чендра модуларе, си пас мјекут Бекем Татеши, нук јан адекуате дhe нук и плоцојн куштет për трајтем të пациентеве me pas qyrë të rënd klinike nga COVID-19. Si pas ti, aty duhet të trajtojnë vetë pacientë të cilët janë me gjendje të lehtë shëndetësore. Po, spitalet modulare, si pas mendimit tim, ja si thati ju si mjek, mund të jenë si, themi, objekte ndihmëse në kështu raste, dhe si pas mendimi tim, aty duhet të trajtohen pacient me pasqyrë klinike më të butë. Ndërsa pacientët normal me pasqyrë klinike më të rëndë duhet të trajtohen në godina adekuate për kështu raste, si që pat një gabim i vogël është fatal dhe ja çka ndodhi. Ajo që nuk e kemi prit gjithë. Në gjithë vendin, gjithse janë 19 qendra modulare, kryesisht në qytetet më të mëdha. U vendosën si objekte ndihmëse në momentin kur do të kishte fluks të lartë të pacientëve të infektuar me virusin korona.